Hai, hai, hai! Shoqatave si Botra, shoqata Hakim Silmoni e Deçonit dhe shoqata e Lushnjës që sot do të binjakzohen të më sfetë me pagimin e këtyre dy shoqatave. Pra kjo është rëstrani i pronarit Ramazan Gjyrit, sekretarit e shoqat, dhe i shoqatës e gjatarve të Lushnjës, ja këtu prezent e kemi dhe të pritori Ramazan Naliqko dhe Ramazan Gjyrit. Ju faleminderit. Mund nga Tiran të flisim për të shkuar në Parkun Nacional Kompan të Kompan të Bishat i Divjakës, që ai park o shpal në vitin Kompan, në vitin 1996 nga Ministri Shqipëris. Dhe aty të të bojmë një emision dokumentar gjatare. Gjatë që janë në kretarë që qasës. Parë ju urojmë mirëse ardhin e shoqatës e muslimanëve në Çan. Dhe për ne sot është një eveniment i rrallë që shoqata jonë, shoqëtimi i Lushnjës, Bienimi, arrin që me vëllezërin tan të Kosovës të krijojë një binjakëzim të dy rezultateve si modra për të realizuar ato dëshirat e mëdha që kanë gjatarë tanë dhe që po ashtu ata tuaj. Shprehemi sot me një gatishmëri të madhe, një urgjencë të madhe për të bërë këtë binjakëzim, sepse ne si shoqata dhe ju si shoqata mund të bëni binjakëzime dhe me qytete të tjera të fqinjësisë që kemi juve, po ashtu dhe ne mund të bëni binjakëzime të fqinjësisë që kemi ne, por arrijet që të bëhet një binjakëzim të tisë të dy vëllezërve, Kosovar, të Teçanit dhe Shqiptar të qytetit të tjera. Ju uroj dhe njerë, mise ardhjen, dhe të kemi një punë të mbarë sot në bashkarishme. Faleminderit! Me kilometra jemi shumë larë, por me zemër, me dashuri dhe me shpirt jemi shumë afër. Ju faleminderit!